Don't stop. The United States will be with you every step of the way. Me këtë mesazh, Yuri Kim mbylli mandatin e saj në Tiranë për të kthyer në Washington, aty ku presidenti Biden i ka caktuar një detyrë më të lartë. Përgjegjësen për çështjet europiane si zëvendës ndihmës sekretari shtetit. Ambasadoria nuk e fshi kënaqësinë që do të punojë sërish me Shqipërinë, duke lëshuar mesazhe për ata që kanë pritur me padurim fundin e mandatit të saj, Sali Berishës, të cilit kur nuk e përmendi emrin. Në pozicionin tim të ri, unë do të kem përgjegjësi për gjithë Evropën, ku bën pjesë edhe Shqipëria. Për këtë, unë jam shumë e kënaqur, ndoshta jo të gjithë janë të kënaqur për këtë, por unë jam. Ndoshta jo të gjithë janë të kënaqur për këtë, por unë jam e kënaqur për këtë. Teksa Kim qëndroi 3 vite gjysmë në Tiranë, Amerika ndërmori sanksionet të forta ndaj disa politikanëve, duke përfshirë dhe shpallje non grata të Sali Berishës. Kjo përballje e vuri ambasadorën Yuri Kim në qendër të sulmeve prej tij po dhe mbështetësve të Berishës. Por si ka jetuar ambasadorja këtë ngjarje? Përgjigja ime mund të zhgënjej ata që po kërkojnë një dramë. E vërteta është se ka qenë një kënaqësi të jem në këtë vend. Si në çdo vend, ka disa zëra të lartë njerëzish që pretendojnë se flasin në emër të tjerëve. Unë kam vizituar të gjitha bashkitë e këtij vendi dhe kam folur me njerëzit real. Në Ikje kujton se edhe pasardhësi i saj do të vazhdojë të implementojë të njëjtat politika dhe vendime të Amerikës. Teksa ambasadorët shërbejnë në Shqipëri, nuk ndjekin agenda personale. Është rëndësishme të vijojnë reforma, si ajo në drejtësi, çrënjosja e korrupsionit apo lehtësimi i procedurave për të drejtën e pronësisë. Kjo do t'ju bënte ju një vend më të pasur dhe më të fortë. Në përmbyllje të mandatit, ambasadorja Yuri Kim rendit faktet që konfirmojnë se të dyja vendet kanë bërë progres në bashkëpunim në fushën e demokracisë, mbrojtjes, po sidomos në fushën tregtare. Investimet do të ndihmojnë Shqipërinë të bëhet një qendër e shpërndarjes e energjisë për të gjithë Ballkanin Perëndimor. Investimet e huaja të drejtpërdrejta të Shteteve të Bashkuara arritën në një nivel të ri prej 235 milion dollarësh gjatë vitit 2022, që është dyfishi i asaj para pandemisë. Në vitin 2022, eksportet shqiptare drejt Amerikës ishin 3 herë më shumë se një vit më parë. Kim vuri theksin te vijimi i zbatimit të reformës në drejtësi, si një faktor kyç që Shqipëria të marrë karigen e merituar në tryezën e bashkimit evropian.